Mbështetja që korçarët po na japin po trondisin themelet e rilindjes. Me këto fjalë, kandidatja Partisë Demokratike Valentina Duka ka kërkuar që banorët e lagjes numër 18 të votojnë masivisht këtë forcë politike në datën 25 qershor. Korça thajo nuk është as e Nikopeleshit dhe as e Sotiraqfilos, që këto ditë po e përdorin qytetin për aktivitetet e tyre elektorale. Jemi pritur në çdo qelizë të familjes korçare. Kjo ka tronditur rilindjen. Ka tronditur bazën e saj në Korçë se ne po shkojmë më drejt fitores. Prandaj, korçarët të nderuar dhe të dashur, trokisti në çdo derë, merrni çdo votë, që ne të gjithë që jemi këtu, kandidatët për deputet, të jemi të gjithë të deputetë në parlamentin e ardhshëm, që Korça të përfaqësohet në mënyrë dinjitoze dhe ne do jemi zëri juaj më dinjitoz dhe më i fortë në parlamentin shqiptar. Korça nuk është as e Peleshit, as e Filos dhe as kujt tjetër. Kanë disa ditë që në mënyrë stravagante dhe arrogante po përdorin qendrën e qytetit vetëm për klanin e tyre. Jo, Korça është e të gjithëve. Teatri nuk është vetëm i tyre. Trupa e teatrit është dhe jona. Prandaj, vetëm me votë do të bëjmë që Korça nesër të jetë e jona, që Korça nesër të jetë më mirë ekonomikisht dhe më prosperuar. Korça është qytetare. Prandaj vëllezër dhe motra, ju kemi thirrur këtu për të kërkuar votën. Për të kërkuar votën e emër të luftës kundër varfërisë. Kandidati Andrea Mano ka kërkuar votën e banorëve të lagjes 18 për të ndrequr gabimet që kjo forcë politike, tha ai, ka bërë gjatë mandatit të dytë të qeverisjes. Vim pas 4 viteve, pas 4 viteve qeverisje të rilindjes dhe patëritës së saj LSI-s, dhe unë do doja që gjithë se cili prej jush t'i bënim pyetje vetes se ku kemi qënë 4 vite më parë dhe ku jemi sot 4 vite më parë, sepse gjithë se cili nga qytetarët, kur voton një qeveri, pretendon që kjo qeveri tjetë me mirë se më parshme, sepse në fundit kjo është dhe dialektika e zhvillimit, që gjithmonë të pretendojmë dhe të votojmë dikë që është më mirë se sa qeveria e më parshme. Çfarë kemi sot, nderuarmi, çfarë shofim sot? Fatkeqësisht, të gjithë korçarët, banorët e kësaj lagje, sot ndjen të gënyer, ndjen të mashtruar, ndjen të tradhtuar nga rilindja dhe nga LSI-ja, të cilët nga 20 premtime që bën, të paktën nga këto që unë listova, nuk kanë mbajtur asje. Ne duhet shohim se kush është thelbi dhe kush është realiteti. Dhe thelbi në shoqëri, të nderuar miq, është ekonomia personale, është ekonomia familjare, është fakti se si ne jetojmë, jetojmë më mirë se sa 5 vjetë shkuara, apo jetojmë më keq, kemi më shumë të ardhura familje tona 5 vjetë shkuara, apo kemi sot më shumë të ardhura, bëjmë më shumë gjiro në biznesen 5 vjetë shkuara, apo bëjmë sot. Dhe unë juftoj që të votojmë masivisht në një bashkim të madh popullor. Të votojmë Partinë Demokratike, të votojmë numrin 6. Takimi me elektoratin e lagjes 18 ishte takimi fundit që Partia Demokratike organizoi me banorët e lagjeve të qytetit të Korçës.